Am kuptove vlajdash, si e kanë ndihmu islamin, duke me ndu të pengojnë, sot bota mundohet të pengojnë këtë islam, por, libri më i lexuar në vitet e fundit është Kurani Kerimi, në Evropë dhe në Amerikë. Kurani Kerimi është libri më i lexuar, dhe feja më e pranuar që pranohet të të shkolluari, të rinia, se këtu është rrugdalja dhe këtu është pëtimi. Kush kontribon për këto? Kontribojnë armiqtë e islamit duke akuzu islamin me terrorizëm, duke akuzu islamin me ekstremizëm, duke akuzu islamin me pikat të cilat nuk i takojnë asnjëherë, ato punojnë dhe ndihmojnë në përparimin dhe pranimin e islamit. Kurani Kerimi ka për qëllim të na largon prej delaletit, të na afron pran hidajetit, të na zgjon nga gafleti, të na udhëzon në sërati mustekim, të na largon nga rrugicat e shejtonit, të na largon nga rrugicat e këqija dhe të drejtohemi në rrugën e mbar e cila e ka emnin sërati mustekim. Ki Kurani, o vëllezër të dashur, pas fjalëve të Allahut, nuk ka më fjalë më të mirë. Pas fjalëve të Kur'anit, nuk ka më fjalë më të bukur. Nuk ka më fjalë më të ëmbël që ta kënaqë shpirtin, ta pastron zemrën, të jep kurajë për jetë, të jep kurajë si i ri dhe si i vjetër. Pra, kjo është Kur'ani, o vëllezër të dashur, të cilin ata e dishin, po se donjën. Subhanallah. الله أكبر الله أكبر لا الحمد لله رب العالمين يا رب نحمدك ونشكرك ونستهديك ونستغفرك ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له يقول الحق وهو يهدي السبيل يعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق
ليظهره على الدين ولو ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. صلوات الله وسلامه على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وتابعيه أجمعين ومن اتبع هداهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون، يقول الله سبحانه وتعالى وقوله الحق بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين وهم ينهون عنه وينعون عنه وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون. صدق الله العظيم. تداشر ليزر مسلمان الله جل شانه وجل جلاله مكتو آية كريم چوردنان الله أعلم بمراده نيتم دي سامينود ذا مارم دي سافريم نان هي نفيال وتا الله ذو الجلال ذا نان كل من مدرسة رسول الله عليه الصلاة والسلام دوك يلوت الله تفوجي بلوت الله تجيز ديشم ذا بلوت مشيرشم جا آيتنا مندسان نيوتا يتم سي مسلمان بس يمي ليند مسلمان ذا تيادرزم شبيرتين الله تما إيمان me dritën e imanit të ne ndriçon jetën e kësaj bote, natën e varrit dhe urën e saratit, të ne lëtësëm ditën e mahsherit, të ne bon nasib shefatin e pejgamberit, të ne bon nasib me pi prej kronit të qautherit, të ne zbardhën ftyrat tona në atë ditë që shumë ftyra do të nxihen, në atë ditë që s'ka dobi prej mallit as evladit, prej fuqis as miqasis, por e vetmja dobi do tjetë nga zemra e pastër dhe punet e mira, pra me pastru zemrat tona nga çdo e keqe, Allahu nasip ne boft. Me punu pun të mira, Allahu na mundsoft. Nga pun të liga, Allahu na largoft. Nga mendime të këqia, Allahu na pastroft. Pre atyre që mendojnë, planifikojnë dhe kur nuk pushojnë, që muslimanve zulum të ju bënë, na lusim Allahun dhul gjelal që aj me fuqineve, mbar musliman prej zulumit të zulumqarve, Allahu t'i shpëton. Ndërsa zulum qarët, mes vete t'i shkatron. Po ashtu na lusim Allahun dhul gjelal që aj me mëshiren e vetë, neve si gjunah qarë, për azapit të gjehnemi të nashpëton, gjennetul firdausin nasip të nebon. Amin. Vlezër të dashur, jemi në njën e surës e bekuar, surëtul en'am. E posa qërish në njën ajeteve që ledzova para jush, inkuadrohmi me disa fjalë të shkurta, që të hargjëm sa minut nga jetë e jonë mjaft të shkurt, duke shpresu në Allahun dhul gjelal, që frimarjët tona që hargjëm në këtë vend dhe në këtë moment, Allahu me gjennetul firdaus të nëj kompenson. Vlezër të dashur, Kurani Kerimi ka për qëllim të në largon për delaletit, të në afron pran hidajetit, të në zgjon nga gafleti, të në udhëzon në sërati mustekim, të në largon nga rrugicat e shejtanit, të në largon nga rrugicat e këqia dhe të drejtohemi në rrugën e mbarë e cila e ka emnin sërati mustekim. Ki Kurani o vlezër të dashur, të cilin e kemi para vetes ne, të cilin shumë pak e lexojmë, edhe më pak e kuptojmë, këtë Kur'an e kanë pas para vetes ashabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Njerëz të cilët kanë qenë pranë tij dhe e kanë njoft mirë ato dhe cilësitë e tij. Mirë po, përse u ndajtën dy pjesë, që ato njerëz, që ato arab, që ato të cilët, që ato mekas, të cilët e njifshin pejgamberin sallallahu alaihi wasallam 40 vite të plota me një pseudonim jo si Muhammed, po As-Sadiqul Amin ose Muhammed Amin. Pas shpalljes së Kur'anit në vend të Sadiqul Amin
i than sihirbas dhe mejnun, magjitar dhe i çmendur. Subhanallah. Kur Allahu Dhul Gjelal ato e gradoj me shpalje, kur Allahu Dhul Gjelal ato e mësoj dhe i amësoj gjërat të cilat aj nuk i dinte, dhe ato kur nuk i kishin dëgjuar ato lajme dhe para lajmërime, me gjitha ato, disa prej tyre e pranuan së shpejti, si qënë ato të parët që e pranun, e disa ndal ga dal më vonë, e disa kalun botën tjetër duke mos e pranu Kur'anin dhe pejgamberin. Pyetja pse? Valla ato nuk e dishin, nuk e kuptonin? Allahu Dhul Gjelal për ato dhe për të tjerët që do të vinë mrapa derisa të ekziston kjo botë, që do të cilën si kur ato, na spjegon në Kur'an dhe thot, wa min hum men jestemi u i lejke. Ka për i tyre që ty të ndëgjojnë. Wa gjaalna ala kulubihim e kinneten. Ndërsa zemrave tyre ju kemi vun bules, i kemi blombu. Wa fi adhanihim wakra. Po ashtu edhe veshët ja u kemi shurdhu. Subhanallah. E ndëgjojnë, e kuptojnë, zemrën të mbuluar, veshët të shurdhuar. Wa in yarau kulla ayatin la yu'minu biha. Bila ato si kur t'i shofin gjithë argumentet dhe faktet dhe shenjat që ftojnë në besim, ato përsëri nuk besojnë. Subhanallah. Jo që kanë mungu faktet dhe argumentet, asnjëherë nuk kanë mungu argumentet që ftojnë në besim në Allahun një, në krijusin, në fuqiplotin, në mëshirë bërsin. Nuk kanë mungu argumente. Me gjitha ato, wa in yarau kulla ayatin la yu'minu biha. Wa idha ja'uka yujadilunaka, dhe kur kanë ardhur dhe kanë diskutuar me ty, pra i thot Allahu Dhul Gjelal pejgamberit, yaqulu alladhina kafaru, ata që i kanë zemrat e vulosura dhe syt e verbuar dhe veshët e shurdhuar, çka thonë? In hadha illa asatirul awalin. Por fjalët e këtij nuk janë kur gjë tjetër përveç se prallat të kahmoçme. Subhanallah. Prallat, legjenda, mite të vjetruara, kështu thonin nga inati. Ndërsa ata që kishin ment dhe kishin shpirt të pastër dhe tru të kulluar, e dallonin më një herë dhe deklaronin se kjo fjalë, pra fjala e Kuranit, nuk i ngjan as poezis, as prozës, as prallës, as rëfimit, por kjo është fjala e Allahut Dhul Gjelal. Dhe kështu veproi vajza, bija e atij poeti të shquar, të cilit ja varën poezi në qabe, dhe të ajo të rri një vjet të plot, kur ajo ndëgjoj disa ajete kuranore, shkoj në qabe e mori poezi në babës vetë, e lëshoj në tokë dhe tha, prej sot e këndej nuk ka vlerë poezia e babës tim, mbas i kanë zbrit ajetet e Allahut tim. Subhanallah. Pas fjalëve të Allahut, nuk ka më fjalë më të mirë. Pas fjalëve të Kur'anit, nuk ka më fjalë më të bukur, nuk ka më fjalë më të ëmbël që ta kënaq shpirtin, ta pastron zemrën, të jep kura për jetë, të jep kura si i ri dhe si i vjetër. Pra, kjo është Kur'ani, vëllezër të dashur, të cilin ata e dishin, po se donjin. Subhanallah. In hadha illa asatirul awwalin. Pastaj, wa hum yanhauna anhu wa yanauna anhu. Ata, tjerët i ndalonin që mos ta besojnë Kur'anin, edhe vetë tërhiqeshin se kishin frikë, mos po ndikon Kur'anin në zemrat e tyre, e ndoshta spontanisht mos po e pranojnë, e kishin frikë. Subhanallah, vëllai dashur, ndalu pak me mu. Kishin frikë se mos po mbashtrohen nga Kur'ani, nga ëmbëlsia e tij, e pranojnë pejgamberin, e pranojnë Muhammedin si pejgamber dhe Kur'anin si fjalë e Allahut. Frikoheshin. Megjithatë, nuk kishin durim që mos ta ndigjojnë. Nuk kishin durim. Rasti i cili është i njohur në historinë islame,